mballin e Dejxhalit shkruan kafir. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çdo besimtar e lexon atë. Thot edhe ai i cili din me lexu, edhe ai i cili nuk din me lexu, është analfabet, e din me lexua fjalën e cila është e shkruajt në ballë të Dejxhalit kafir, që tregon se ky është pa besimtar. Këtë lexojnë vetëm se besimtarët, munafikët, armiqtë e dinit, kafirët nuk kanë mujt me lexu. Përkundër do t'i besojnë Dejxhalit ku do t'i thirrë ai. Dejxhalli kur do të vjen, do t'i thot vetes se ai është Zot. Do të thot vetes se ai është Zot, ai është krijues. Thot nuk ka tjetër Zot përveç meje. E thot njerëzit, ai keni besu Zotin se është nalt, po, e merr një shigjet edhe gjun nalt në qiell. E shigjet çka do të jetë, çka do të bjerë në tokë, do të jetë e përgjakush. Thot e myta Zotin tuaj. E myta Zotin tuaj. Astaghfirullah, shejtani ja ka lyja ashtu do më thonë me gjak atin, e njerëzit kanë me thonë, ky qenë ka me të vërtet Zot. Ka më artë një njeri tjetër, ka mi thonë, a beson se unë jam Zoti juaj? Thot, jo, na s'kena po që si Zoti. Thot, ti e ki bab filanin, apo, po, të ka vdek, apo, po. Thot, hes po të rinjallë prej varit. Ka me rinjallë babën e vetë prej varit, thot, që? Ku e ki? A të rinjallë babën? Kam i besua dhe rinjallë, ma rinjallë babën. A i nuk kam e qenë baba e ti i vërtet, a i kam e qenë shejtani, fizionomi të babës e ti. Por, njerëzit kështu do të mashtrohen. Nuk din për fejnë Allahut Azza wa Jall, nuk e mësojnë fejnë Allahut Azza wa Jall, prandaj nuk i din këto cilësitë të Dejxhallit, gjahila, nuk din asgjë për Dejxhallin, e do t'i besojnë Dejxhallit, Allahu na ruaj. Ka me shku tek njerëzit të cilët kanë i besu aty në qafirave, të cilët do t'i besojnë Dejxhallit, bafësit e tyne të thata, kanë me lullzu, bafësit e atyne, kanë me pas shumë fryte, bafësit e muslimanëve të cilët nuk kanë me besua të thata, fukara kanë me qenë muslimanët. Qafirat kanë më gëzu, thënë, qëtët Zoti jonë, shka na boni, shka na dha. Ajo ka ndodhë me lejnë Allah subhanahu wa ta'ala, për sprovë, se Dejxhalli nuk ka mujtë ato, me i rritë ato fryta, po ato janë rritë me lejnë Allah subhanahu wa ta'ala, që të jetë vetëm se vetëm sprovë për njerëzit, me shiku se a janë me të vërtet besimtarë të cilët i besojnë Allahut apo i besojnë Dejxhallit. Do të ndjekin Dejxhallin 70.000 jahudi të Asbahanit. Jahudi të cilët jetojnë në Iran. Asbahani është një qytet në Iran. 70.000 jahudi do të ndjekin Dejxhallit, do të jenë ushtarë të Dejxhallit. Dejxhalli do të shëtit tokën shumë shpejt. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do ta shitit tokën sikur se një shi që e fryn era, shumë shpejt do të shpërndahet Dejxhalli, do të shkon në çdo vend. Të çdo njeri, ku të mrin, me thonë të çdo njeri, ka më paraqit se aje, unë jam Zot e sene, beso me këtë me radhë, vetëm që t'i lëkun ata njerëz nga rruga Allahut subhanahu wa taala. Në çdo vend ka me shitit, por posa në Mekke dhe në Medinë nuk ka me hy. Dejxhalli ka tregu edhe këtij sahabiu, thot Mekke dhe në Medinë s'ka më mujt me hy, sepse sa që du me hy në Medinë ose në Mekke, të në çdo hymje të rrin nga një melaçe me shpatë. Nëse du me hy, thot mbyt me një herë, prandaj se tutën edhe largohen prej Mekkes dhe prej Medinës. Çdo vend ka me sjell, ka me shku, mëna këtynve 40 ditëve, mëna këtyre 40 ditëve. Do të vjen një besimtar. A pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka këshilluar që mos të dalim para Dejxhallit. Mos t'i besojmë shumë, hajtë se une dalë, une polemizoj me ato, se kur t'i shef të gjona se çka bon, po rinjallë të vdekurin, po mbin bashkë dhe kështu me radhë, njerëzit do të dyshojnë. Prandaj është më mirë që sa më tepër të largohemi. Kur ta ndëgjojmë se Dejxhalli është në një qytet, na të ikim në ndonjë vend sa më larg.
do të vjen një njeri të dëgjalli, një njeri besimtar, një i ri, për imanin e fort, thot pejgamberi sallallahu ka me ardhur ky, e ka me edhe të të ndalin ushtarët e dëgjallit, të armatosur. E me thënë, ku je nis? Në kom nis të qaj njeri i cili për i thot vetë Zot. A thë ke kujdesh ka i të Zot, ajo është Zoti ynë, nuk është njeri. Ka thonë, më dërgoni të aj njeri, se une du me polemizu me atë, me bët dialog. Dhe këta, dojnë me mbyt pastaj. Por thënë, jo, ne kanë dalu, thënë Zoti ynë me mbyt. Njeri unë, pa e dërgu të aj. Edhe e marin atë, e dërgun të dëgjalli. I thot dëgjalli, besom se jam Zot. Thot, jo, thot, ti nuk je Zot, ti je qafir, ti je po besimtar. Dëgjalli urdhon ushat e ti që me raf edhe me përgjak. E përgjakin shpinën e barkun e. Tha, po beson se jam Zot. Thot, jo, thot, nuk jeti Zot, ti je njeri. Thot, ti je i verbër me një sy nuk shef, Zoti im, shef, nuk është i verbër. E merë dëgjalli edhe e sharit atë me sharë në 2 pjesë e ndanë. Prej kokës e dhe të poshtë, e ndanë në 2 pjesë. Edhe kalon me sti, esë me sti, që më vërtetu se e ka ndanë në 2 pjesë. Edhe pastaj, së të bashkohu trupit ti, në gjallu bashkohet trupi ti, besimtari edhe në gjallët. Thot tash, apo besom se jam Zot, se mund të në gjallë aty. Thot jo, thot ti nuk më ke në gjallë mu. Thot tash, unë vërtetova, ala më tepër. Vepra jote, vetëm se më shtoj mua bindje më tepër, se ti e dhe gjalli. Edhe mërë dhe gjalli pas edhe thot, tash e mas, s'kja mujtë më ti, askon me evra, askon me mbyt. E mërë dhe gjalli, me një shtis tonë, me mbyt, me afut në fyt. Por i bëhet aty një farharku prej bakrit, e nuk ka më mujtë me mbyt atë besimtar. Edhe kapat besimtar, edhe gjunë, thot, shkon në gjahennem. Aj besimtar, shkon në gjennet. Njerëzit e ti i mashton kinë se e ka dërgu në gjennem, as ka më s'kaj me dërgua, as ka në gjennem, apo në gjennet. Për kundazi, aj në qoftë e mërë dikon me që në gjennem, do më thonë, aj është besimtar, aj ka meritu gjennetin Allah subhanahu wa ta'ala. Kështu pra vlezër, dhe tjetë dhe gjalli, që ti sprovoj besimtarët se sa dhe tjenë besimtar. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam neve na ka treguar disa shkaqe se si të mbrohemi prej të gjallit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mas pari na ka treguar se vetëm besimtari do të mbrohet prej të gjallit. Nga kjo nën kuptojmë që besimtar ai i cili e praktikon fenë islame me fjalë, edhe me vepra, edhe me zemër, jo vetëm me gjuhë.